Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ditë zie, ndahet nga jeta në moshë të re këngëtari i njohur. Reperi amerikan Poor Stacy, emri i vërtetë i të cilit është Carlito Milford, ka ndërruar jetë në moshën 26 vjeçare pas një incidenti të ndodhur të shtunën në Boca Raton, Florida. Lajmi u konfirmua nga Departamenti i Policisë, ndërsa raportohet faktikisht dhe ngjarja tragjike. Shkaku i vdekjes mbetet ende i paqartë, pasi autoritetet nuk kanë dhënë detaje të mëtejshme. Sipas informacioneve paraprake, një ambulancë u thirr në një hotel në zonë, ku reperi po qëndronte prej 10 ditësh së bashku me bashkëshorten dhe familjen e tij. Ai u transportua me urgjencë në spital, por nuk arriti të mbijetonte. Punonjës të hotelit thanë se bëhej fjalë për një urgjencë mjekësore dhe se këngëtari ishte personi i vetëm i shtruar atë ditë në spital. Poor Stacy u bë i njohur për stilin e tij unik që kombinonte emo rap, hip hop, punk rock dhe heavy metal. Ai bashkëpunoi me shumë artistë të njohur, mes tyre dhe bateristi Blink 182. Të dy punuan së bashku në këngët e njohura. Pas njoftimit të vdekjes së tij, Travis Barker i bëri homazh reperit në Instagram, duke ndarë një video emocionuese nga performanca e tyre. Ai postoi gjithashtu një klip të bashkëpunimit duke shkruar: "U prehsh në paqe, nuk do ta harrojmë kurrë."